Thoj se kur djemë të Kosovës flionin jetën dhe derdin gjakun, kur Adem Jashari shdoj prekazin në kruj të vërtet, para folësi i dekonfiguruar dhe i shtruar në një pacient të pamjekur, shiste ikona të vjedhura dhe spiononte emigrant në Paris. Shiste ikonat vjedhura, edhe njëherë këtë ka thënë Fatos Nano. Është deklarat e Fatos Nanos. Përsa i përket arrestimit Afshin Thaçit, duhet ju them sot të vërtetën. Në proces të arrestimit të Afshin Thaçit, qëndron një trinom, Kremlin, Beograd, Tiran. Ky e mori, e futi Afshin Thaçin në spiralet e ndryshimit kufive në Ballkan. Ky sugjeroi Afshin Thaçit të shtërngonte duart me Putinin. Ky, bashkë me Ymer dhe Klost e ti, janë burime, shpifje është pa fundme. Edi Rama pra, në një spiral, futi u dheqen politiket Kosovës në një spiral, e cila në mënyrë absolute, ndikoj në proces në arrestimit të tyre. Unë do të diskutoj më vonë për të gjithë të vërtetat e raportit Dick Marti, për të gjithë të vërtetat e hetimeve. Faktikisht çdo gjë është me dokumenta, por ky që do të bëhet tani patriot, absolutisht me Baton Haxhiun, janë dy promotorët e arrestimit të udhëheqjes politike të Kosovës. Këta morën fushatën e anullimit dhe asgjësimit të gjykatës ndërkombëtare, gjë e cila tregon të indirekt se po përpiqen për të shehur fajësitë që ekzistoni. Pranaj dhe hidhe dhe kërcen këtu, sepse e din që në çdo variant del thjesht një argat dhe vasal i Aleksandr Vučićit, sepse e din se në çdo samit është i dankosur si argat i ti, jo për Kosovën, për Kunazi, por për planet e Vučićit, përpiqet në çdo samit t'i bëj retushin. Por këto janë njëri aspekt. Aspekti tjetër është shtat korriku. Kur se keni pa në këtë platform, nuk po duhem me përdor termat, por po them këtu të shkonfigurur, të shpërftyrur, si që doli kësaj here. Qëndrimi ynë, është pa diskutim ai që ka qenë gjithmonë, dhe unë e kam shprehur, do ta shpreh jo këtu, në organizatë e Kombeve Bashkuara, në Parlamentin Evropian, në Këshillin e Europës. Berisha mbaroi kohën.
me propozim të kryetarit grupit parlamentar, 8 minuta dhe kohës të grupit janë ndarë midis zonjës Kodheli dhe zotit Majkov. Fjala për zotin Majkov, 4 minuta.